Ficou o pau de mala. Mirë përshëndetje të gjithëve, nderuar këshilltar. Hapim mbledhjen e radhës së datës 6 shtator 2022 ora 16 të Këshillit Bashkiak. Në rendin e sotëm të ditës kemi një projekt vendim për disa ndryshime në vendimin numër 166 datë 24/12/2021 të Këshillit Bashkiak për miratimin e programit buxhetor afatmesëm 2022-2024 dhe detajimin e buxhetit bashkisë të Tiranës për vitin 2022 të ndryshuar. Nëse nuk ka komente për rendin e ditës, propozoj të hedhim në votim miratimin e rendit të ditës. Kush është pro? Kundër nuk ka, abstenim nuk ka, miratohet. Mirë, përpara se të kalojmë në votimin formal të pikës së rendit të ditës, fjalën ja jap kryetarit të bashkisë Tiranë, zotit Erion Veliaj. Sonja kryetare, shumë faleminderit gjithë këshilltarëve që pas verës nisim këtë sezon për disa vendime të rëndësishme të Bashkisë Tiranës. Unë kuptoj që është shtatori, akoma s'ka filluar le të themi jeta aktive në qytet, por ishte shumë e rëndësishme që të mblidheshim për të marrë disa vendime që janë në fakt një reflektim i muajve që kanë kaluar. Mund të ketë shumë njerëz që me drejtë bëjnë një kritikë për bashkinë dhe thonë se mundet bashkia që në mes të vitit ndryshoi buxhetin. Çështja është që në kohë të jashtëzakonshme marrin vendime të jashtëzakonshme. Ka qenë komplet jashtë normales ajo që ndodhi me çështjen e tërmetit, kështu që na u desh të mblidheshim disa herë për të ri konceptuar buxhetin që t'i përshtatej krizës së tërmetit, kryesisht për pjesën e emergjencës, pastaj për pjesën e rindërtimit. Në njëta gjë ndodhi me pandeminë, shumë projekte që ne gjykuam që mund të prisnin për më vonë u desh të ridefinonim në buxhet si mbështetje ndaj atyre që ishin prekur nga pandemia, qoftë me ndihmën ushqimore apo me asistencë tjetër. Dhe njëta gjë na ka ndodhur edhe këtë vit në fakt, me shumë prej vendimeve që u impaktuan nga ajo që ndodhi me luftën në Ukrainë, ku bursa, sidomos për çelikun dhe për çimentin, për betonin, që janë dy njësitë bazë të ndërtimeve, që janë investimet kryesore të Tiranës, ndryshuan në një mënyrë të pakontrollueshme nga ne. Kjo do të thotë që për sa kohë që ishte jashtë fuqisë sonë, si tërmeti, si pandemia, si çmimet që ndryshuan prej luftës, na është kërkuar që ne të bëjmë ndryshime në buxhet dhe të reflektojmë këto realitete të reja. Ndaj, për të mos të zgjatur mbledhjen sot, duhet ju informoj që fokusin më të madh këtë vit e ka marrë çështja e rindërtimit. Ne hapëm lagjin e re në Ndroq edhe në Vaçar. Këtë javë me kryeministin do të hapim lagjin e re në Zallherë. Jemi në përfundim të lagjis së re në Baldushk. Kemi bërë pjesën më të madhe të pallateve tek 5 maj me gjithë çuditërat që nuk duhet ju lodh, me protesta, me përfshirjen e politikës, me masa sigurimi në gjykatë. Vetëm në kombinatë kemi pasur 22 seanca gjyqësore për të zhbllokuar procesin atje. Nuk dua që tani ta kthej këtë në një leksion për 30 vitet e fundit në Shqipëri. Gjithë e dim si janë pushtuar shumë prej hapësirave publike, si janë legalizuar, si pastaj çdo metër katror ka kthyer dhe në luftë vllavrasje mes familjeve për interesin e pronës në Tiranë. Kështu që qartazi Tirana është shumë ndryshe se shumë realitete tjera ku prona është shtet apo është një tokë bujqësore dhe ti ndërton pallatet dhe nuk të ndërhyjë njerëj. Ndërkohë që në Tiranë sigurisht ky realitet është shumë herë më i komplikuar. Por pjesa më e madhe e këtyre çuditërave ka përfunduar dhe sot po ecim fort me 5 majën dhe kemi nisur 10 pallate në kombinat. Arsyeja pse takohemi sot është sepse kemi arritur në një konkluzion që për këtë vit financimet, le themi, më kritike kanë qenë shkollat dhe ne do të hapim këtë javë para se të fillojë viti shkollor do të hapim shkollën Andrea Stefani tek rrotullimi i Shqiponis, që shërben njësive 7 dhe njësisë 11. Do të hapim dy shkolla të reja në Kodërkamë, që shkolla Nën Tereza dhe shkolla Kennedy, që i shërben kryesisht njësisë 11, por që në një farë mënyrë amortizon dhe një pjesë të Kamzës dhe Kodër Kamzës që derdhe tek shkolla Teleprakës, duke çuar një dyndje të madhe aty. Do të hapim shkollën Bashkim Fino në qytetin Studenti, një zonë që kur jam rritur unë aty ishin vetëm plepat dhe lavanderia dhe aty mbaronte Tirana ke depo ujit edhe tek ferma bujqësore, ndërkohë që sot ajo është një lagje vetë dhe që dyndja shkon tek shkolla Kosova dhe Osman Mydërizi, shkolla Elabinoti dhe me këtë shkollë tre
amortizot dhe ajo pjesë aty. Kemi një shkollë tjetër, Luana e Deragat, në ish zonën ushtarake të shërbimit informativ ushtarak, zona e Qesarakës, kryesisht një pelg i freskut që çonte gjithë dyndin të shkollat Çajupi dhe tek Qerem Çabej dhe Sami Frashëri, që tani ka një shkollë super moderne të tyre. Kemi shkollën që ka marrë emrin e heroit Klodian Tanushi, që është shkolla tek Fresku, prap një shkollë tjetër nëndvjeçare që çonte gjithë dyndjen poshtë. Pra, i kemi dhënë fokus këtë vit shpëtimit Tiranës nga shkollat me dytun. Dhe kjo është arsye pse jemi dakord edhe më përpara për të bërë devijimet në buxhet fokusohen aty. Duhet ta pranoj publikisht që disa nga investimet e këtij viti nuk i kemi realizuar dot. Kanë qenë disa gara që thjesht kanë dështuar. Ku është rritur çmimi, është dyfishuar çmimi i çelikut dhe i hekurit, dhe ne kemi bërë gara në mars dhe në prill përpara verës, ndërkohë që në shkurt plasi lufta dhe shkuan çmimet në stratosferë. Dhe shumë kompania s'kishin interes të vinin. Kështu që kemi bërë një listë me prioritete. Dhe i kemi dhënë prioritet teatrit, që duam ta mbyllim këtë muaj. Prapë, fillimisht gara dështoi, sepse teatri ka 26.000 artikuj. Pra nga bulloni më i vogël, tek perdia, tek filtri i dritës, tek ingranazhi që rrotullon skenën, pra në total janë 26.000 artikuj, ku secili prej tyre o ka çelik, o ka alumin, o ka një lloj metali të caktuar që u çatrafillos për kësaj situatë. Kështu që kemi bërë të gjitha të reflektime, kaluam këtë ndryshim në buxhet rënë kaluar. I kemi dhënë pra prioritet një tjetër gare që nuk funksionoi në fillim të vitit, që është terminali perëndimor tek Thesa Kamzës, një tjetër hapësirë që ne kemi pasur gjyqje pafund për mbivendosje, për vendime gjykatash çuditshme për tokën e bashkisë. Kështu që do hapim dhe atë garë, ndërkohë që terminali lindor është në përfundim, tani që u hap dhe rreth rrotullimi në Lundër. Dhe propozimi që ne bëjmë sot është ky. Kemi pasur nga të gjithë ju me drejt ankesa për investimet në komunitet. Dhe sot jemi në një situatë ku mund të themi po. Pra, deri dje thoshim kemi prioritet tërmetin, par vjetë, vjetësh thonim kemi prioritet pandemin, si vjetë kemi reflektuar mbi gjitha këto vrejte. Dhe kemi një propozim për të asfaltuar në Tiranë 300.000 metra katror rrugë kryesore, dytësore dhe sheshit bloqeve të banimit nga njësia 1 deri njësi 11 dhe nga lagjë 12 deri lagjën 14. Pra, për gjithë hapësirat urbane të Tiranës. Sigurisht qyteti ka qenë gjithë një kantier, në disa raste prej punëve private, në pjesën më të madhe prej punëve publike. Pra, kur është punuar ke Sami Frashëri, qartësi kanë qenë pafund betoniere vetëm për ndërtuar Sami Frashëri. Dhe kjo vlen për gjitha shkollat apo sitet ku ndërtohet prej tërmetit. Dhe e kuptoj që kjo ka shkaktuar shqetësim për qytetarët, që propozimi ynë është sot. Kemi mbledhur të gjithë qindarkat e projekteve të paralizuara. Dhe duke qenë se është një projekt pak më i thjeshtë, pra nuk kërkon sofistikimin inxhinierik dhe arkitekturor të një ndërtese apo të një binaje të madhe, ne kemi propozuar që të shfrytëzojmë këtë fond dhe të realokojmë për drejtorinë tonë të punëve publike këtë projekt gjigant që janë praktikisht 300 km katror asfaltim, sistemim dhe urbanizim i të gjithë bloqeve të Tiranës. Kështu që nëse do kemi dakordsinë tuaj, ne do mbledhim të gjitha fondet e pashpenzuara të vitit, tani që jemi në gjysmën e fundit, dhe do t'i çojmë në këtë projekt që kërkon më pak punë projektuese dhe më shumë punë në terren. Kjo nuk kupton gjithashtu që në muajt e ardhshëm Tirana do jetë gjithë në gjithë territorin me ekskavator e me rula e me asfalt edhe me mjete të rënda, por është e vetmja mënyrë se si të sjellim Tiranën në Terezi pas këtyre krizave që kaluam, ku i dhan prioritet fushave të tjera. Kjo është gjë e parë. Gjë e dytë, ka të bëjë me reflektimin në buxhet të një granti që ne kemi fituar nga AZBR-ja. Siç e dini, nëse kaloni nga rruga e re e autostradës që u hap të fundjavë, pra rreth rrotullimit i Tegut, nëse shkoni nga zona e Lundrës drejt zonës së Farkës, ku është fusha e helikopterëve, keni vënë re një shesht të madh ndërtimi pronë bashkisë Tiranës, janë vendosur tani kolona dhe po vendosen paneli që do jetë tregu i madh agroushqimor. Kemi fituar gjithashtu një grant, duhet falenderoj ministrin Frida Krisa dhe gjithë kolegët e ministrisë bujqësisë dhe AZBR-s, sepse ne nuk duam që ai të jetë vetëm treg shumicë. Ne duam të kemi edhe aty dhe ministera për të demonstruar si funksionon një serë moderne,
për të pasur informacion për bursën, cili produkt po lulzon në bursë, për të pasur ndoshta eksperiencë teknologjisë të reja, si funksionon ujitja e pikëzuar në le themi kushtet moderne, në kushtet ku gjithmonë më shumë do jetë problem uji, pra ne duam që ai të jetë më shumë se sa një treg ushqimor, të jetë edhe një hapësirë agroteknologjike. Edhe bashkë me kolegët e Izraelit duam që ta kthejmë atë edhe në një hapësirë ku dikush sjell patjetër produktet, po dhe mëson pak kush janë teknologjitë e reja dhe çfarë mund të bëjnë ndryshe tek sera vet ose tek ferma vet. Kështu që reflektojmë dhe këtë buxhet dhe këtë partneritet të ri. Jo vetëm që thyen monopolin e privatit në tregun e shumicës, e kthen atë edhe në një lloj akademie bujqësore që ne pastaj mund të punsojmë ose mund të punojmë në mënyrë të jashtëzakonshme me fermerët. Pika e tretë që reflektohet në këtë ndryshim buxheti në shtator, ka të bëjë me atë që quhet bonusi strehimit. Ne kemi marrë një sasi të re mundësish për kredit buta edhe nga endi banesave, duam të reflektojmë dhe të hapim një proces tjetër. Tirana, siç e dini, u rrit vjet, do ta shoh statistikën si vjet se kam akoma, se jemi akoma në gjysmën e dytë vitit. U rrit vjet me 32.000 banorë, që janë 10.000 apartamente dhe 10.000 makina. Thuaj çfarë dush. Ja po iki unë të vinë një tjetër, po kush do dalë dhe thotë 32.000 veta me mos hajdeni në Tiranë. Ky është një vendim që spyt njëri për kryetar bashkie apo për analistët nëpër televizion. Këta njerëz tonë në Tiranë jetojnë, do ta bëj këtë sakrificë çdo vit. Ne kemi dy mundësi, ose ti përgjigjemi këtij presioni, kësaj kërkese, ose të bëjmë sikur se ekziston dhe të fillojmë prapë ndërtimin palë dhe njerëzit që flinin ke gjysma e dytë e liçenit ku e mbani mend që digje plastik dhe kishte kthyer një bidonvil, një favela aty në këtë nuk e lejojmë dot 2022. Kështu që ajo që ne mund të bëjmë si një nga operatorët që jo vetëm vendos urbanizimin, por edhe që lehtëson familjet e reja në marrjen e shtëpisë parë, është që të kërkojmë sa më shumë ndihmë në mundësitë e kredive të reja dhe ky është një reflektim tjetër të bonusit strehimit që ne kemi për këtë ndryshim të buxhetit. Kështu që këto janë ndryshimet kryesore. Pra, një projekt i madh i urbanizimit, asfaltimit, trotuarëve dhe rrugëve kryesore dytësore nga lagja 1 deri në lagjën 14. Pjesa e dytë ishte fondi i AZB-s për bujqësim. Pjesa e tretë ka të bëjë me bonusin e strehimit dhe fundit që e përmenda herën e fundit po ishte reflektuar në buxhet. Ka të bëjë me një projekt simbolik pilot që ne kemi nisur me një bank niveli 2 me BKT-n që ka krijuar për herë të parë, më duket se është një nga dy institucionet që ka krijuar çerdhe brenda institucionit. Dhe thirrja ime sot, patjetër ne reflektojmë këtë për çështje transparencë, po thirrja ime sot është që kush është një kompani celulare, kush është një kompani siguracione, kush është një bankë e madhe, kush është një institucion me shumë punonjës, nuk është se vap edhe favor për kryetarin e bashkisë apo se vap për qytetin. Është realisht ide gjeniale biznesi që pasi çerdhjes dhe kopshtit, sidomos në punëdhënës që kanë shumë gran punë, është realisht më eficiente. Ne kemi provuar edhe me këtë bankë që po flasim, që eficienca e zonjave që punojnë atë bankë, duke pasur çerdhën dhe kopshtin aty, është shumë herë më e madhe, se nuk ka nevojë të largohen një orë para apo të vinë një orë me vonesë dhe nuk ka nevojë të marrin pushimin e drekës më të gjatë për të ushqyer me gjithë fëmijën kur e kanë brenda institucionit. Pra, nuk është filantropi, është realisht pjesë e plan biznesit që e bën një institucion më të suksesshëm. Kështu që ne po e përfshijmë këtë në buxhet edhe për të reflektuar faktin që stafin e kemi ne kurse ata kanë ndërtesën dhe shpenzimet korrente, pra ushqimet, energjinë edhe ujin, dhe gjithashtu për ta përdorur si një model për të thënë gjersa funksionon me një institucion ku rritet produktiviteti sepse gratë kanë çerdhën e kopshin aty, mund të funksionojë edhe me të tjerë. Dhe nëse ne nuk e shpërndajmë këtë nevojë dhe këtë mundësi për nënat e reja, edhe me partnerët nuk ja dalim dot vetëm. Me ritmet që po rritet Tirana nuk ja dalim dot vetëm. Tek shkolla patjetër, se shkolla është me detyrim. Jemi me fat që tek çerdhet e kopshëve ose tek bebet, duke qenë se rrjeti i familjeve tona është akoma i fortë, edhe gjyshet janë gjithmonë shofaide aty, gjyshet janë gjithmonë dispozicion, por nuk e di Aida sa do jetë gjithmonë kështu. Se në shumë vende të tjera të botës gjithmonë më shumë njerëz e thonë nga familja ikën 18-19 vjetë student, dhe pastaj gjyshet e gjyshes ta kanë më këtë obligim. Dhe gjasat janë që do shkojmë te kjo shoqëri, kështu që na duhen këto lloj institucionesh dhe nëse edhe në këtë lloj kapitalizmi që jetojmë, një pjesë e tyre pranojnë që bën sens për biznesin,
që grat, nëna dhe reja da kenë në fëmijën pra në një qerë dhe kopësht, ku ne ndajmë faturën me bashkim, është diçka që realisht na bën krenare. Kështu që dua t'ju falenderoj, këtu janë 4 vendimet e sotme, si shtash 3 janë me një përmas, le themi, do me thëmë se në budget, një është më simbolik, si që ishte kjo i qerdës, por nëse i kemi këto 4 vendime, ne fillojmë me i herë prokurimin për fushatën më të madhe të urbanizimit dhe të asfaltimit të Tiranës në vitet e fundit, edhe nga problematiket që trashguam nga këto situatet e vështira, e dyta në mundëson hapin e një tjetër thirje për bonusin e strehimit, e treta në mundëson një sistem që ka të bëj me qerdet dhe me kopshtet e vëndit, kurse pjesa tjetër ka të bëj me çështjen e bujqësisë, që unë besoj për 30% të popullsisë Tiranës, që është pjesa rurale, vërtet në urritëm 25% si territor, po si popullsi, reforma arriti 30%, që janë, le themi, pjesa rurale e Tiranës, edhe për këta japim një lajmë tjerë zakonshëm, edhe unë besoj që kur të hapim tregun e madhë agroushimorë midis Farkës dhe Lundrës, ne do kemi bërë një revolucion. Edhe për gjithë ata që janë cinik dhe skeptik dhe për arsye politike duan që reforma territoriale të ndahet në copat vogla që çdo parti të kapin e një bastion të vetin, është një nonsens. Në sa vende kemi qenë bashkë. Agim ku kemi parë që me taksat e Zallherrit duheshin 70 vjet për atë rrugë. Me taksat e Krabës duheshin 67 vjet nga Lapidari deri poshtë. Me taksat e Ndroqit ato shpitës ishin bërë 120 vjet. Me taksat e Pezës, lagja e re, me taksat e Zallherrit as nuk diskutohet fare. Kështu që për gjitha këto arsye, duke dhënë dhe këtë impuls për bujqësinë, i vëm vulën një realiteti që kjo reforma territoriale vërtet është strapacim për administratën qendrore, por ama nuk zihet një komunar i djathtë me një komunar të majtë, kush do bëj urën e Mnikut, do e bëj Ndroqja apo do e bëj Vaçari. Në moment që vendos bashkia e madhe, bëhet ura e Mnikut, ato 700 familje shkëton. Kështu që për gjitha këto arsye, unë besoj që testi i madh dhe një nga premtimet le themi që është në pritje të realizimit, është çfarë do bëjmë për pjesën rurale. Jo vetëm rrugë dhe asfalt, që e kemi bërë, por a do kemi një treg agroushimor, me që kryesh që ka dhe konsumatori më i madh, që quhet qyteti i Tiranës me 1 milion banor, në momentin që kryejmë dhe këtë premtim, unë besoj që kemi gjithë kurajën, kokën lart për të shkuar në fushat dhe për të thënë po patjetër. Kishte tërmet, kishte pandemi, kishte luftë që rriti çmimet, por nuk që duam nga asnjë premtim përfshi edhe këto për pjesën bujqësore. Shumë faleminderit edhe me zipres të kem bekimin dhe mbështetjen tuaj që pastaj të vazhdojmë me këtë projekt gjatë vjeshtës. Shumë faleminderit për shpjegimin e shkëlqyeruese, dhe gjithashtu edhe për shpjegimin dhe për komunitetin, për treguar se Tirana vazhdon të ketë agjendë komunitare dhe sociale. Atëre pa unë përko, juftoj që të votojmë projekt vendimin e sotëm për disa ndryshime në vendimin nr. 166 dhe atë 24.12.2021 të këshillit bashkiak për miratimin e programit bugjetor afatmesëm 2022-2024 dhe detajimin e bugjetit të bashkisë Tiranës për vitin 2022 të ndryshuar. Kush është pro? Kundër nuk ka, abstenim nuk ka, miratohet. Shumë faleminderit të gjithëve, blenë deklarohet mbyllur.